أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي فأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد الله أعلم بمرادي. فلمن درمت ذل أقدمة تكون فتم الله جل شانه سندو ستنا ديتنا جكيمت ذاتم عطيع ذرم ذاتم بريتين ديهم قرقم كل سلامات ذا سلامة تشوشن بمحمد عليه السلام فاميليا نتي شوكتتي ذا جيث مسلمانة داري نديدن أجيكيمت الله جل شانه نيايت قرآن تفهم الأرثط يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه جرجون شيبة الثوت تي أون يري جي بربيج الشم ممون دين تند دو تجيش تك الله جل شانه برا جدو نيري نكتبوت من دوهت ممون دين أفت تغي برويدشكا نيو جدو بون جا آيش دوكي بونوار مير بو جدو من ثوت جيو أيبني دو تجيني ثوت تك الله جل شانه تاش مفرسيش بري نيري وصيش فرفري برونش دوكي بونوار. Nëse e apësht një mund në veprat e dobishme, në veprat të cilat Allahu Gjellëshanuhu u a ka bërë obligim, atër këtë mund do të shpërblim, tek Allahu Gjellëshanuhu do të gjesh me një shpërblim. Kurse nëse veprat tua e janë prej atyre të cilat janë të ndaluara që Allahu Gjellëshanuhu e ka ndaluar, këtë mundin tëndë që e ke dhënë për këto veprave dhe këto punë, do të gjesh përsëri tek Allahu Gjellëshanuhu. الله جل شانه نتت نيايت يتر ثوت وأن إلى ربك المنتهى ذا سي زوتي إيت تك زوتي إيت أشتفوندي برا جدون يريد وتدي ستك الله جل شانه دوت كثيت نيديت سادوك آي تيتوي سادوك يتا تي تيت أجات مير بون نيديت patjetër të kthehet të krijuesi i vetë për të dhonë llogarisë si ke vepruar. Pra prandaj Allahu Gjellëshanu na thot neve se mundin tënd do t'ja gjejsh tek unë, por ta di se edhe fundi yt është tek krijuesi, tek Allahu Gjellëshanu. Veçuri e parë e islamit është të gjeni fe hynore, dhe me thonë fe e krijuesit Allahu Gjellëshanu. Po ashtu, qëllimi final i islamit është ta lidh njeriu me krijuesin e vet. Pra kjo është qëllimi i fesë islame. Kjo është qëllimi i Kuranit. Kjo është pra feja islame e cila mundohet çdo herë në çdo mënyrë që ta lidh krijesën, pra njeriu me krijuesin e vet Allahu xhalla shanuhu. Në një hadith kudesi që të cilën e transmeton Buhariu, Allahu xhalla shanuhu thot: "Robi im afrohet tek unë me kryerjen e farzeve, pra me detyrat që Allahu Gjellëshanu i ka bërë farz, obligim të domosdoshëm. Vazhdon thot të afrohet tek unë Allahu Gjellëshanu me kryerjen e adhurimeve vullnetare, na file, pra me dëshirë, derisa thot unë të dëshiroj. Kur të dëshiroj thot Allahu Gjellëshanu bëhem vesh i ti me të cilën dëgjon, bëhem sy i ti me të cilën shef. Kështu që nëse kërkon mbrojtje, mbroj atë. Nëse kërkon në dëshirë, unë thot t'ja plëtsoj ati dëshirën. Pra Allahu Gjellëshanu më këtë hadith kutsin, a thot neve, aji i cili i kryin obligimet kryesore, pes kushet e islamit, pra farzet kryesore, aji thot do t'jetë në mbroj që në time. Aji i cili thot, bën edhe i badetet e tjera, plus këtire obligimeve që i kanë dhe Allahu Gjellëshanu, ki njëri thot, do të dashurohet tek unë thot edhe unë do të jem në mbrojtjen e tij çdo herë. Pra do të jem syri i tij me të cilën do të shikoj. Pra syri i këtij njeriu nuk do të shikoj gjëra të ndaluara. Syri i këtij njeriu nuk do të shikoj të gjërat e të cilat Allahu Xhallashanu i ka ndaluar rrethësisht për besimtarin. Syri i këtij njeriu vetëm se do të mësoj dhe do të lexoj dhe do të marr shembull nga njerëzit e mirë të cilët mundohen të shkojnë sipas fjallës e Allahu Gjellëshanu. Pra sirin Allahu Gjellëshanu të ka thonë, mi bëmë anë të këti siri, ti mund të veproj gjërat të dobishme, por edhe mund të veproj gjërat të cilat do që gjënë në dëmin tëndë dhe në dëmin të tjerve. Po ashtu, Allahu Gjellëshanu thotë se do të bëmë vesh i ti me të cilin do të dëgjon. Pra Allahu Gjellëshanu nuk e len njeriun që të dëgjoj fjallë të ndyta,
Fjalë të cilët do t'i shtinë përçarje në mesin e njerëzve. Fjalë të cilët do t'i hidhrojnë njerëzit. Fjalë të cilët do t'i shkatrojnë njerëzit. Prandaj Allahu xhaleshanu thot, unë do të bëm thon vesh i ti. Nëse në veshin e këtij besimtari të mirë do të hi ndonjë fjalë e keqe, si ka hi në veshin e djathtë, do të dalë në veshin e majtë. Pra në zemrën e këtij njeriu nuk rrin fjalë e keqe, por vetëm se fjalë të mira, vetëm se fjalë të buta, sepse Allahu xhallashanu thot, unë atë e kam mbarë në mbrojtje dhe do ta ruaj përgjithmonë, sepse ai është mbështetur tek krijuesi i vet Allahu xhallashanu. Ibadetet nuk e kryen funksionin e vet. Nëse muslimani lidhet vetëm për disa momente me krijuesin e vet, e pastaj e haron atë. Pra, ibadeti, namazi, apo zekati, apo agjerimi nuk e kryen funksionin e vet siç duhet. Nëse njeriu i bën për momentin, pastaj e haron krijuesin e vet. Vjen për ta fal namazin, pesë kohët e namazit, mirë po sa të dalë jashtë të xhamisë, më njerë vazhdon me punët e tij të përditshme të cilat mund të jetë pra të këqia, jo të dobishme, jo të mira. Pra po ashtu edhe ai njeri i cili agjeron muajin e Ramazanit. E agjeron pra gjatë gjithë ditës, rrin pa ujë dhe pa ushqim. Dhe largohet prej asaj që Allahu xhallahu e ka ndaluar në ditën e Ramazanit. Mirë po thot, nuk është i durueshëm, nuk është durimtar, kur njerëzit, me njerëzit tjerë fjaloset, njerëzit tjerë i ofendon. Ka edhe prej atyre të cilët e shohin se thuan më ka zënë Ramazani. Pra këta njerëz vetëm se e bëjnë ibadetin, por se nuk arrin tek Allahu xhallashanu asgjë. Pra Allahu xhallashanu do të arrin një obligim, një ibadet, nëse ai do të krijet ashtu siç e kërkon Allahu xhallashanu. Por njeriu i cili falën namaz, njeriu i cili agjeron Ramazan, njeriu i cili jep zekat, ai merr mësim prej tyre ibadeteve. Se Allahu xhallashanu nuk e obligon diçka çka ati do të sjell probleme, por e obligon diçka çka ati atë trup do ta qetëson, do të regulon dhe do t'ja bën të qetë në këtë jetë dhe në botën tjetër do t'ash probleme xhenneti Firdaus. Po ashtu Muhammedi alayhi salam thot, frigojë Allahut kudo që t'jesh. Kudo që t'jesh, qoftë në xhami, qoftë në rrugë, qoftë në shtëpi, qoftë në punë, frigojë Allahu xhallashanu. Sepse Allahu xhallashanu është kudo që ti t'jesh. Mos mendo se ke shkuar diku lart dhe nuk të shef asnjëri. Mirë po dije se Allahu xhallashanu është duke parë. Nuk ke mundësi ti ikësh Allahu xhallashanu. Nuk ke mundësi ti fshihesh Allahu xhallashanu, por Allahu është kudo që ti të shkosh. Meleket qëndrojnë me ti kudo që ti të shkosh. Dy meleke, një në krahun e djathtë dhe një në krahun e majtë, i shënojnë veprat tuaja, fjalet tuaja, gjërat që ti je duke bërë në këtë jetë. Prandaj nuk ke ku të fshehesh, vetëse të drejtohesh në rrugën e Allahut xhallashanu, nëse dëshiron shpëtim në këtë botë. Po ashtu Allahu xhallashanu thot, të Allahut janë lindja dhe perëndimi, ashtu që nga do që të drejtohesh apo të kthehesh, atje është fitira e Allahut xhallashanu. Kudo që ti shkosh, a në lindja, a në perëndim, në çdo vend të tokës, në çdo vend të gjithësisë, atje e gjen Allahu xhallashanu, sepse ai ka krijuar gjithçka, ai din gjithçka, ai shef gjithçka, ai dëgjon gjithçka. Prandaj mos u mundo të fshehesh nga Allahu xhallashanu, sepse ai është duke të shikuar në çdo moment. Prandaj krijoj ibadetet e Allahu xhallashanu siç duhet, përmbaju fesë Allahu xhallashanu, atëherë do ta gjejsh shpëtimin, do ta gjejsh të lehtën e jo të vështirën. Pra ata njerëz të cilët mundohen të gjejnë një rrugë tjetër jashtë rrugës së Allahu xhallashanu, ata e gjejnë të vështirën. Mirë po shumë pak ka prej atyre të cilët e kuptojnë këtë gjë. Pra shumë pak ka prej atyre të cilët e ven gishtin në mendje dhe mendojnë mirë se çfarë janë duke vepruar. Por ata të cilët e kuptojnë dhe kthehen në rrugën e Allahu xhallashanuhu, ata e gjejnë kënaqësinë e Allahu xhallashanuhu dhe më nuk largohen prej saj. Në fund pejgamberi alayhis salam thot, puna më e dashur tek Allahu është ajo që vazhdon, qoftë edhe e vogël. Pra punë më e dashur tek Allahu xhallashanu është një punë e cila vazhdon në rregullisht të punohet, po që është e mirë. Pra qoftë e jetë edhe shumë e vogël, qoftë e jetë edhe e padukshme në sinin e njerëzve, por Allahu xhallashanu është duke parë dhe këtë e vazhdon dhe e bën rregullisht tek Allahu xhallashanu është më e dashur. Se sa një punë të cilën ti mundohesh që ta bësh, ta shohin të gjithë të tjerët, mirë po e kryen vetëm në një kohë të shkurtë, pastaj haron.
Në fund, i lutën Allahu Gjellëshanhu të na forcë e imani në zemra tona, të na i zbutë të zemra tona dhe të na shpërblej me gjennet i firdaus. Walhamdulillahi Rabbil Alemin, al-Fatiha.